60 familje të fshatit Xharrës në rrethin e Fierit, të cilëve u janë dëmtuar banesat nga shpërthimet e provokuara nga kompania naftë nxjerrëse Bankës Petroleum, nuk kanë marrë ende asnjë dëmshpërblim. 6 muaj më parë, kompania që prej vitesh operon në këtë zonë u kishte premtuar këtyre familjeve se do t'i kompensonte për dëmet e shkaktuara, sakaq kjo mbeti vetëm në letër. Lidhur me këtë situatë reagon edhe kreu i komunës Xharrës, Taulant Gremi, i cili shprehet se banesat e këtyre familjeve janë drejt rënimit. Për sa i përket problemit të dëmshpërblimeve lidhur me lëkundjet sismike, deri tani nuk kemi asnjë dëmshpërblim. Me gjithë kontaktet që kemi kryer me autoritetet përkatëse, fakti është ky që deri tani ato 60 familje të cilat janë me të vërtet në kushte katastrofike presin dëmshpërblim. Banorët e Xharrës, jashtë kamerave, i bëjnë apel kompanisë të dëmshpërblej, pasi në të kundër do ngrihen sërish në protesta.